Thesari është lënda më e re e Prokurorisë Speciale Publike që u publikua sot, ndërsa ka të bëjë me krimin ekonomik i cili rjedh nga materialet e përgjuara. Prokuroria Fatime Fetaj në konferencë për shtyp informoi se kjo lënd ka të bëjë me një grup të keqpërdorimi të mjeteve nga buxheti i Republikës së Maqedonisë, për çfarë janë të dyshuar 3 persona udhëheqës në DSK dhe një person udhëheqës në Ministrinë e Punëve të Brendshme, në lidhje me furnizimin e pajisjes elektrokomunikuese dhe trajnim për shfrytëzimin e saj nga një firmë nga Britania e Madhe, për nevojat e drejtorisë së 5 pranë DSK-s. Prokuroria Speciale Publike gjatë ditës së sotme për të gjithë të dyshuarit nga gjykata do të kërkojë masa të ndryshme të nevojshme për kujdes, ndërsa do të kërkohen edhe masa për ngrirje të përkohshme të pronës. Siç tha Fetaja, ata kanë dëmtuar buxhetin e Republikës së Maqedonisë për 862.025 euro në dobi të personit juridik Finzi SHP1P në Shkup, në afatin kohor prej kurrikut të vitit 2010 deri në fund të vitit 2012. Tre të dyshuarit e pare kanë shfrytzuar pozitën dhe autorizimin zyrtar dhe për Finzi SHP1P, Shkup kanë furnizuar dobi pronësore prej 577.025 euro, ndërsa i dyshuari i katërt ju kanë ndihmuar në realizim. Më 23 dhjetor të vitit 2011 është përgatitur aneksi marrëveshjes midis Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Finzi SHP1P Shkup, udhëheqës i të cilit ka qenë Ngjeri Kosta Kërpaç. Për pajisje shtesë në vlerë të përgjithshme prej 29.265.246 denar. Identiteti i personave të dyshimt në këtë qasë nuk do të zbulohet për shkak të mbrojtjes së prezumpcionit të pafajsisë, tha ajo, me kërkesë të gazetarve që të zbulohen se kush janë të dyshimtët. Si pasaj, dëshmitari tashmë i Ngjer Kosta Kërpaç ka siguruar informata si për këtë lëndë ashtu edhe për lëndë të tjera. Ajo theksoj se aktualisht nuk mund të tregoj edhe emrin e ndërmarjes nga Britania e Madhe, prej ku janë marë pajisjet. Në pyetje në gazetarve se si do të veproj Prokuroria Speciale Publike pas kërkesës që të kthehet Prokuroria Katica Janeva në Komisionin Kuvendor për Sistem Politik dhe Marrëdhënie Mesbashkësive, Ristovska Decide tha se Prokuroria Speciale e ka plotësuar obligimin e saj ligjor me atë që ka prezantuar raportin e punës së Prokurorisë Speciale Publike në 6 muajt e kaluar dhe i është përgjigjur një numër të madh të pyetjeve. Kjo është lënda e 6 e Prokurorisë Speciale Publike. Deri më tani ka pasur 5 procedura hetimore, Titanic, Tortura, TNT, Fortesa dhe Transporter, ndërsa ka parashtruar edhe 2 akuza.